Vepër se ti Bacit Adem Dërmaqe, që ka qenë simboli shumë brezav, simboli edhe ime, edhe shumë familjarëve të mi, shumë miqve, shokëve, kjo qeveri ka deshtu, qoftë me zgjedh deputet, qoftë president. Edhe cili është mesazhi që ti ja krijon trashëgimtarëve tonë në politikë. Pra, askush sot nuk e njeh rrugtimin e sakrificës të burgut, të kritikës të Bacit Adem. Pa e njeh shembullin e Dimal Bashës që nesër mund është me shah, mas 2 dite mund është më antarësu, mas 1 vite mund është më zgjedh deputet, mas 2 vite përfundon fatkeqësisht kryetari i Kovendit. Fatkeqësisht? Fatkeqësisht. Aja është fatkeqësi e madhe për këtë vend. Do me thonë një personalitet si shumë sot në politikë, të cilët në përsudje televizive deklarohen vetë, mas më shumë pyet për politikë, se lidhe s'ka me politikë, edhe i marrin ka 60-70.000 vota, të regon fakt që përfatson ti. Pra, ne këtë qka bëjmë si prind, ose si qytetar t'i vend është me dhonë shembullin e mirë, edhe të fëmija, edhe të sillesh mirë, krijon model. Pra, nuk i ka taku lëvizjes vetëvendose me kriju këtë çoroditet madhe politike, duke i thyer njerëz të mirë në korres, cilë kanë sakrifikuar shumë për lëvizjen vetëvendose, edhe duke rizgjedh e bërë deputet në kuptoj demokracia. E konsideroni vetën një ndër ata që ka kontribuar në lëvizjen vetëvendosje dhe që thoni që ua ka kthyer shpinën? Unë e konsideroj vetën që jam ndoshta shembulli më i për sakrificën që kam bërë lëvizjen vetëvendosje dhe absolutisht nuk jam pishman. Po shembulli më i keq është i lëvizjes vetëvendosje